4 muaj ka zhatur trajnimi i NDI në bashkëpunim me USAID-in në lidhje me fuqizimin e grave në politikë, ndërsa për 4 muaj pjesë e këtij trajnimi kanë qenë më shumë se 60 gra nga të gjitha komunat e Kosovës, e që i përkasin po ashtu partive të ndryshme politike në vend. Në kuadër të këtij trajnimi ka pasur shumë çka që është munduar të përcjellin ligjëruesit tek zonjat e reja që ndoshta kanë synime për të bërë pjesë e politikës vendore dhe sigurisht një pjesë e politikës dhe vendimarrjes. Por si ka rrjedh ky trajnim dhe çka i ka karakterizuar gjatë kësaj kohe, çfarë kanë mësuar ato? Gjitha këto sot i shpalosim në këtë pjesë të takimit ton me Ramize Sejdiu që vjen nga komuna e Gjilanit. Ramize, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Nga Kamenica sot në Bonbon është Doruntina Ahmeti. Doruntina, faleminderit që e këtu. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Mirë se erdhe dhe Zyrafete Rama nga komuna e Vitis. Zyrafete, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Me pak fjalë u mundova të tregoj pse për çfarë trajnimi bëhet fjalë, pra një trajnim që ka bërë bashk 60 gra, 60 zonja nga gjitha komunat e Kosovës, besoj një eksperiencë mirë, radhë parë jeni njoftu më shumë se 60 gra të reja. Femrash, hoqe që mund t'ju përcjellin gjatë gjithë jetës, do shanë shumë aktivitete. Me gjithë ato, dua që të flasim pak për atë se cilat i konsideroni si përfitimet kryesore nga këj trajnim. Ramize? Po, trajnimi si e që këtë dhe jo, ka pas shumë të arritura nga i trajnim, e veçanarish mund të themë se ka qenë socializimi të gjitha grave, nga të gjitha komunat, ku kemi shkëmbyu ide dhe përvojat të ndryshme, edhe pse du të themë nuk mund të ikim politikës, Kosova që po balafaqohet me krizë. A do të thua që ndonjëherë ka pasur debate edhe për gjendjen e aktualit politikës? Pikërisht që duhet të... Do të thotë argumente pro-kundër. Jo, pro-kundër jo. Pro-kundër në kuptimin e partive varësisht qëndrime që i kanë aktualisht dhe varësisht se nga cilat parti kanë qenë gratë pjesëmarrëse. Pikërisht ajo është respektu mendimi të gjitha grave, edhe pse kemi krizë institucionale tash e ofër 6 muajve, aty nuk ka pas krizë institucionale, NDI ka bashku të gjitha gratë, të gjitha partive, pozitë dhe opozitë, do me thonë kemi qenë të gjitha së bashku, kemi shkëmbi përvoja, ide, për qëllimi ka qenë njëjtë, fuqizimi i grave në politikë. Nështë a kjo ka qenë pika kryesora jo që ju ka bërë sigurir bashkë për 4 muaj në kuadrë të ti trajnimi, Doruntina, cilat kanë qenë ato, ndoshta pjesët kryesore që ti mendonë se kanë qenë shumë të rëndësishme për të ardhmën të ndë në politikë? Pa dishëm, arsye të pjesëmarrjes në këtë trajnim kanë qenë ndryshme. Spore që ka qenë në trajnim shumë i qëllum për shoqërinë kosovare, sidomos për grot dhe femrat e rija në përgjësi që dëshirojnë të qasen politikës. Në këtë trajnim tema ka qenë shumë e qëlluar, fuqizimi i grave dhe i femrat të rija në politikë, por në një mënyrë kësha mujtë me thonë edhe vedisimi i tyne, sepse ato duhet të jenë pjesë e politikës, sepse jo edhe e vendimarjes, se te ke fundit shtetit demokratike këtë sinem kanë, që të fusin pjesëmarrjen e grave si në politikë, ashtu edhe në dikasterit e tjera të shtetit. Zyrafet, qëfar ke përfitu duke qenë pjesë e këti trajnimi? A me ndonë që këtashme ke mësuar gjërat reja të cilat ndoshta më parë nuk i ke menduar si të rëndësishme për hyrjen tënde në politika apo pjesëmarrjen tënde në këtë fushë? Po, trajnimi që kemi ndjekë për 4 muaj rresht nga kanë ndihmu shumë. Gjatë këti trajnimi gjëja më kryesore ka qenë që jemi shoqënu me gratë gjithave komunave, kemi shkëmby ide të ndryshme. Për mu ka qenë një trajnim shumë i mirë, kemi marë gjithë shka nga këj trajnim, sidomos me detyrat që kemi pas nga këj trajnim, pra s'kemi pas vetëm ligjërat, po kemi pas edhe onë praktike që në të vërtet në kanë ndihmu shumë. Me që i përmenë dhe ligjërat, atë ndalim e këtu dhe nga të regot cilat kanë qenë ashtu modulet kryesore që kanë qenë në kuadrë këti trajnimi? Po, kemi pas 3 module, ka qenë moduli partit politike, moduli par, moduli 2 për te partive politike, ndërsa i treti ka qenë të folirit paramedial.
cili modul ka qenë më, do shta më interesant për ta ndjekur si ligjërat, ose që ka nxodhur më shumë debat, qëfar më shumë ju ka interesur, Avize? Si cili modul, do me thone, ka pasat rëndësin e vetë, po mendoj edhe efektin që ka përqiu një mesaj tek gratë të cilat veç ka njësë rrugën politike, po për mua, më i rëndësishëm edhe më aktiv, do me thonë edhe që më kam bet ashtu në përshtypje, ka qenë komunikimi dhe të folurit para media, përshkak se edhe puna ime e përdeqme ka të bëj me mediat relativisht, edhe ka qenë shumë atraktiv puna në grupe, do me thonë vazhdimisht kemi pas edhe grupet gjatë dy detve që kemi pas, më pasaj ka qenë në pjesën e dytë edhe paneli i përbër që NDI zakonisht i kaftu deputet dhe dikën nga mediat. Mirë, me që i përmendëm deputet, po ame dhe përshuajmë për mes fotografive që po e ilustrojmë këtë biset, sigurisht janë fotografi që na i ka sjell Ramizja, faleminderit Ramize, për këtë kujdes, sepse po munduami kështu me e bartë atmosferën që kam pretru në kuadër të këti trajnime në përshtëpit e shumë njerëzve, dua di, Durundina, nga gjitha të njerës, fytyra publike, njerës që janë me ndikim në përpozita kyqe, në shushni, në politik, që kanë qenë ndoshtë adhe në sili gjërus në kuadrë të këti trajnime, cilat janë ato që ti edhe sot i kujton pas përfundimit të trajnimit e që me ndonë se janë të rëndësishme për eksperiencat e tuat më të tjeshme? Po, kësha do është me cikë modulin e parë, partit politike, ku aty kemi debatu shumë, sidomos për përkraje në grave sa ju ipet nga partit politike, si që dim që grat fatkecësht nuk egzojnë një interes shumë të madhë si në trajtimin e tyre profesional, apo edhe në atë politik. Këto, kisha dojë gjithashtu, ka shumë arsyet ndryshme pse grat nuk futën aty për njëra ndër arsyet dështash vetëm plëcimi i kuotës, mendojnë se gratë nuk janë tafta dhe nuk kanë fuqin që të dalin dhe të përbalën me burat. Mirë, Durundina, a e kanë dëshmu gratë tona që janë aktualisht në politikë të kundërtën, si pas të e? Deri diku, po. A e kanë dëshmu që ato nuk janë vetëm pjesë e kuotave, përqindjeve, plëcimit, kriterëve? Se me shojmë gjithë vetëm e shumë që po ndronë kjo gjë, nuk është si ka qenë, po ndronë, duke u njësër prej faktit e kemi presidentin Atifeti Ajaga, pas taj kemi edhe për të parë një kryetare të komunës, si që rëzonja Mimoza Kusuari Lila. Fatkecësht në qeverisjen lokale mungojnë, si domas në për drejtorit e qeverisjes lokale, kemi shumë komuna që asë një drejtorin nuk odhiqet fatkecësht nga femrat. Unë pasi që vi nga komuna e Kamenicës, kisha dosht me theksu që atje në tri drejtorit në të shtamët ndjeshme që ndrojnë në krye tri femna, si që është drejtoria e bugjetit, drejtoria për kulturin i dhe sport, si dhe drejtoria e zhvillimit ekonomik. Pra është një shembull shumë i mirë për të marrë nga komunat e tjera, dhe me thane se nuk inkuadruat femna në pozita, vendimarës atëherë si do të futët ajo në politikë ose në dikasterit të ndryshme të shtetit. Por si të mbërijet kjo, si pas zyra fetve, si më mbëri ato gra që janë të gatshme me qenë në pozita kyqe, pozita vendimarëse, si me qenë ato aty, si me uboj mundshme kjo, si pas të janë? Ne nuk duhet do të ndalëmi kur. A duhet gra të insistojnë më shumë, apo burra të lëshojnë? Më besoj se ne si gra nuk duhet të ndalim i punës angazhimeve politike, profesionale që kemi, për arsye se ta mbrim atë ku ne dëshirojmë, edhe pse është vështirë për shkak se për gratë vendimtarëse të ne pak ka hapësirë, sepse pozita e gruas në shoqërin tonë ende nuk është në nivelin e duhur. Pse po ndodh kjo? Tashmë ka ngaluar gojja vite mbas luftës. Pse po vazhdo me shenë situatën njëjtë? Është ndoshta është pak problemi edhe të gburat si slirojmë pak për, ndoshta është pak edhe guximi i grave, por nuk do të thëmë që nuk ka gratë e vyshme,
ka gra shumë të zonja, të vyshme, në gjitha aspektet, të një sinane, masne, në gjitha profesionet si i takon, po me gjithat janë burrat prap ata që vendosin edhe prap ato pikat udhëheqëse që i mojnë. Po, Durantina? Do është edhe që me shtu këtu të pyetja sepse gratë nuk po i futen politikës apo nuk marrin poste vendimarëse. Mendoj që shkaku kryesor janë paragjykimet edhe stereotipet e ndryshme që ekzistojnë ende në shoqërinë kosovare. Nuk janë shumë të shprehura sa kanë qenë, por që prapë ekzistojnë. Dhe më thonë, duhet me mundu derisa nuk i largojmë këto paragjykime dhe stereotipet e ndryshme në shoqëri, atëherë është e kotë që të mundohemi edhe të futemi çfarë do lloj pune. Duke u nisur nga familjet, si nënë, caktimi i detyrave. Dhe më thonë, femra mundet me kry shumë punë. Nuk më përveç për shembull që ka punë nën tjetër, ajo mundet me kry edhe me ka nanë e mirë, ambise e mirë, mu kujdes për fëmijën edhe pse i ka të sëmurë ndoshta në 2-3 natës, edhe të prapë më qunë më nxez e fort edhe me dalë para pasqyrës, me vënu një buskëq edhe me thonë sot prapë ko me mujtë, mi a dalë me bo atë sen. Dhe me thonë, shëqëria jonë, dhëtë me i largu gjithë qysh para gjykimet, nuk janë të mira, nuk na vynë, nuk na qojnë për para. Këto ndështë ajo në shkoqët problemet... A janë diskutu këto që është e kuadrë të trajnimit? Shumë janë diskutu këto ndështë a kanë qenë temat kyqe. Pse nuk për marim femrat vëzime, a nuk janë pregaditëme? Qëpar kanë thëmë për këto zonja që tashmë e kanë dëshmu vetën politiki, po amë njësë anë në fotografisht janë deputete? Po, kemi pas disa deputete prezidentë në panel. Përgjigja e tyre gjithmonë ka qenë që kemi luftu ato paragjykime, jemi mundu me i largu, mos me i dëgju. Dhe se ende mi e mreje paragjykimeve. Mungan edhe përgatitja profesionale, fatkeqësisht partitë politike nuk kanë shumë agenda për profesionalizimin e punës për shembull të femrave, me i avancu. Gjithmonë janë të kyqër nga meshkujt. Kjo ndoshta është edhe arsyeja pse ata femra nuk e marrin guximin me dal edhe më shtymu të regu më të forta. Se mundën, për deri sa mundën me bëa nanën, anvisën, edhe një pun tjetër, atëherë si nuk mundën me dole dhe më tregu të forta edhe në politikë. Ato gjithmonë kanë thonë që jemi mundu me profesionalizëm, me punën tonë, me dëshmu. Është shumë e vërtet që femrat mundën me arrit, por rruga deri atë është pak ma e vështirë. Duhet të kaloj disa peripeci më shumë se me shkujtë. Ndoshta për arsye se i ka një qenë profesionet, një të në kohë, këto janë ndoshta pak arsyet që kanë tonë, po gjithashtu është edhe mbështetja familjare pa dyshem, mbështetja e burrave, se ajo është kryesorja nëse dëshiron të ngrihesh në karjerë apo t'i futesh politikës, pavarësisht se ku dëshiron të arrish, pa e pas mbështetjen e familjes, është e kotë, sa është thelbi, shtylla e krejt kësaj arritjes. Rami, se pse ke vendosë me hynë në politikë? Pse kam vendosë? E para është që karjera ime politike vetëm sa ka fillu, është në fazën e parë, që 6 vite jam pjesë e një partije politike, fatmirësisht e udhëhequr nga një femër, e cila është edhe protagoniste e shtetit ton të historisë, që ka qenë edhe frymëzimi imi, se si një femër duhet të kyqet politikës në vendimarje, në cilësi e jo në sasi. Përshkak se në Kosovë, po edhe në barë të rojës shqiptare, kemi shumë femra të arsimuar, të cila duhet me arsimimin e tyre të dëshmojnë se janë të zonja për të ndruar shoqërinë, po dhe të kontribuojnë për shtetin dhe vendin tonë. Dua që tani të marrë nga një mendim prej juve në lidhje me atë se a mendoni që gruaja politikanë në Kosovë mund të bëjë ndryshime nga këto problematika që ne i kemi sot si shteti ri? Unë mendoj që gratë vazhdimisht në për kohërat të ndryshme e kanë dëshmu që janë të zonja edhe që mund t'ja dalin dhe mund t'bojnë ndryshime. Edhe këtu në Kosovë, për edhe të na. Por, unë që ka du të them edhe të përqoj mesajin tem të gjitha gratë të cilat vetëm synojnë ose kanë pretendime të kyqe në politikë, mendoj që edhe ne, për edhe ato matë që kanë një bagaj më të gjerë politikë, që të bashkëpunojmë në frymën e dialogut, dhe ta dëshmojnë se gratë janë të zonja për të bërë ndryshime, sepse tani më nuk është vetëm gruaja nuk duhet të shihet vetëm si kohot, por duhet në bazë të vlerave të tyre ta dëshmojnë se janë gjendje me bërë ndryshime. Gjyra Vete, cili është mendimi jot?
Unë mendoj se edhe gratë mundën të ndryshojnë pranë politikë, me gjithat duhet punuar, duhet bashkëpunuar. Unë këtu kërkoj edhe nga gratë që kanë një bagazh të madhë në politikë, që t'i japim përkraje këtyne, sidomos në për komuna matë vogla ku janë, që t'i përkrajnë edhe t'i ngrisin, t'i japim bështetje për t'ardhmen njërë që t'miren me politikë. Dorontina? Unë mendoj që femra ka potencialin absolutisht të bëjë ndryshime si në politikë apo ku do qoftë që e merë një detyrë, për drisa mundet me i kry një që në detyra në shpe për njëtë në ka, atëherë është pa dyshem që është sigur që mundet me ba ndryshime. Po këtu arsyeja kryesore është edhe votuzve, ata nuk për e qoj, nuk për e vlerëtojnë vlerën, dhe më thanë, kemi fatkeqësisht votuz që janë endet përqëndruar që meshkujt duhet të kenë pozita, në femna nuk duhet të lejo, dhe më thanë prapë po vim të ajo që si ka më herët, para gjukimet po në mbysen, po në ngulfasen. Dalë nga dalë, po fillan me u largu kja gjo, shpresojmë për matë miren. Unë po ju falenderoj shumë që sot erdhët në studion e Bonbonit, ndoani këto eksperiencia ndoshta me gra që vitin e arshëm do të mund të kemë pjesë e projektit të NDI-s për fuqizimin e grave në politikë. Faleminderit edhe njëherë, suksese në punën tuaj, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë.